Zgjatë, e dyta hajt më erdhën të kishim. Ndoshta ka marrë më shumë fuqi e dyta, s'e dihet. S'e di. Mateo, a ke emocione, Jo, bro? pyes. Është pyetje. Unë që jam brenda bashkë me ju tani O s'di që. Kristi. Kristi, e Elbasani mirë, a? Të punë. Bëj bukur për zotin, po e. Ke gjithë pishka. Hajde më. Bëj bukur po e, ashtu ka. Dhe s'të lëviz dot. Ju lëvizni, ju jeni këtu të lira. Mbaroj për ty. Po. Po kjo era jote ka një, kemi një kështu larës trupi që ka erën tate, beton, e farmaceutës. A di po ka them, për një kështu si qumësh. Era jote komplet. Është me La la la, la, gjë apo? Si Bardhë blu. Lara Mën. Jo. Është një tjetër. O, me mirë. Se di. Ua, me që pas ke vesh boksa. Ah, ne ja kam mësuar. Me që pas kam vesh boksa. Po ta ngolët se se këto. Ule, ule, me sem. Mos, mor. Them pastaj, do të mi marrë vëmendjen nusës. Po unazat kush i ka? Dëshmitarët e tjerë që s'kan ardhur. Ftojmë dëshmitarët, garant ky fton dëshmitarët tani. Po Kristi. Kristi i fton dëshmitarët e tjerë. O Zotë kjo, ç'ke bërë? Mos u përpiqni të parashikoni asnjë gjë. I hapa shumë shpejt. Një që Parashikua të dalë. Ani dhe Ti e budallë. Kale obja shumë. Se jo fale. Jo fale. Aq nga kesë emocionale. Di ju? S'maj më. Pastaj, aq prezencë jam unë, sa jam unë këtu në bisedat tuaja, zërë se s'kam dash fare. po. Më përvëloj veshë gjithmonë. Na ke ndjekë çika apo jo? Ku ti gjë? Më thosha na ke ndjekë? Po, ju kam ndjek, mos ja. Ju kam ndjek. Si foli Brigenës në studio? Tash i pritit, bëhesh një me dokumenta burrët të kërkosh llogari për gruan. Direkti të kërku llogari mu për Brigenën, s'ke marrë akoma përgjigjen, po jo. Si, ja Prit. mora përgjigjen djalë. Prit, ere. Po të vi momenti. Oh, oh, oh. Burri jote ka marrë ftesën për të ardhur në dasëm. I çfarë ka bërë nuk e di. Ftesën e ka marrë. Para kamerës edhe Këtë xhaketën, shumë e bukur. Unë vesh të të Brazilin, ajo vazhdon akoma. Fiks. as mos lën më vën hiç shkurt. Po ç'ke? Ka shkruajt i letër kaq Ti mendon se kena një kosto. Mos mos e bëj fare pyetje. Jo, jo. Jo, Do bëj atë çfarë kërkon Është e zakoni. lehtë. Shumë. Nuk është më. Ka marrë vesh se ka fol kjo, unë po të tham. Po ti thyeti çik hunda. Do ma reflektim. Se ideja është prit me gjithë kosti. Ulemi, ulemi, ju lutem, ulemi. O Kristi, o Kristi. Unë do t'ulem ku të thuash ti. Tani. I ke lënë, mor, i ke lënë. Ma thuaj pak, o Mateo, ma imito pak Kristi. S'di. S'ma të bëj çfarë doni juve tani. Tani ai ju kam mbledhur. I ke bo bashkë. Ju kam mbledhur ai. Jo, jo, ti ke Kështu bërë që- bashkë. o Kristi. Edhe bëjmë një foto ju. Besoj që ti do jesh mirënjohës një ditë. Mateo, Ata akoma. për këtë gjë. Të kam mbaru cigare. Sa ti kam marrë të shtëpia do t'jap kur dalësh. Këndu, Riku. Riku, ke për Do të këndosh? Si ti je? Surprise. Sa i kutani shkutu. Si je ti? Hajde se plasëm. Një shpreja po bëhet nuse, gjën vend. Kam nevojë për dikon që më ndihmon. Kallzom kur me hy. Kallzom kur me hy. Unë jam te, jo, unë jam halla me... Ja halla Mateo. S'kena me e lënë këtë dasëm ataj. Hajde pas daja. Hajde pas daja. Se jena duhet katru për me i raj ti vënde. Shumë urime. Me trashëgimin. Kjo ceremoni nuk mund të filloj pa ftuar së pari dy dëshmitarët. Monika Kryemadhi dhe Arbër Hajdari. Mos vi nga qielli. O, mirë mbrëma, mirë mbrëma. Ja më ndodhë, pastaj, pastaj, pastaj. Hajde, Mona. Ku do shkojmë neve? Ti do dalësh Po ku dal unë? Ja këtu te Juela, hajde. Mirë mbrëma, ju takojmë pastaj. Pastaj, pastaj do takojmë.